jemi përsëri bashkë të dashur miq dhe tani do të flasim për një çështje shumë interesante, në fakt që u përket vetëm disa prej familjeve shqiptare. Si fillim dua t'ju uroj më njëherë mirëseardhjen të ftuarësimeve të radhës, Erisa Aliaj, mirëdita, mirëseerdhe. Faleminderit. Kënaqësi të kem në studio. Erisa është psikologe. Edhe arsyeja pse e kemi thirrur sot në studio është sepse duam të kuptojmë si ta bëjmë gati një familje që ka një fëmijë dhe pret një fëmijë tjetër. Ë? Si ta bëjmë gati tani? Kjo ngjan edhe pak kështu si e çuditshme Erisa, sepse të gjitha ato familje që kanë pasur dy fëmijë, thonë, më fal, po çfarë ka për të përgatitur këtu? Ndërkohë që me sa duket ne duhet të bëjmë disa biseda me të voglin e familjes në mënyrë që edhe ai ta mirëpres vëllain ose motrën që është duke ardhur, pa atë ndjenjën e xhelozisë ose të frikës që prindrit nuk do të kenë më të njëjtën vëmendje ndaj tij. Madje unë do thosha që në planifikimi i një fëmije të dytë nis nga përgatitja i fëmijës së parë. Ashtu. Patjetër që po. Nuk është kaq e natyrshme, domethënë. Jo, nuk mund të jetë e natyrshme, duke marrë parasysh edhe se si kanë ndryshuar brezat, e përmendët ju që prindrit tanë për shembull apo ndonjë brez para nesh thotë po ne si ja kemi bër, kemi bër nga 3, nga 4, nga 5. Nuk e kemi thënë që shiko se po vjen një motor. Po, por faktikisht se nuk u kanë thënë, nuk do të thotë që tek ata nuk ka pasur pasoja. Pasoja që ne i shikojmë sot të gjithëve në rastisë që në misin tonë të kemi shoqe xheloze apo kolegë që xhelozojnë për gjëra që nuk është normale të xhelozojnë. E nga diku e ka pasur burimin ajo xhelozia e tyre, kështu që nuk ka shkuar pa lënë gjurm. Fakti që fëmijët nuk janë përgatitur për ardhjen në jetë një fëmije tjetër apo të një pjesëtari të ri në familje ta quajmë. Dhe është gati paradoksale Risa sepse shpeshherë prindrit mendojnë dhe e nisin me të gjithë dëshirën e mirë për t'i dhënë fëmijës një vlla ose një motër, në mënyrë që të mos ta lënë vetëm, në mënyrë që të rritet social, në mënyrë që të ketë gjithmonë një mbështetje në të ardhmen. Edhe megjithatë, nëse nuk trajtohet në mënyrën e duhur, po thuaj që mund të krijojë ato ngërçet e vogla që pastaj me rritjen sigurisht edhe në bazë të ambientit familjar, mund edhe të zhduken fare, po mund edhe të thellohen. Kryesisht kundrejt motrës apo vllajt që vjen në jetë, po, këto ndjesi fillojnë të zbehen, ndoshta edhe të zhduken totalisht. Por të lënët pasdore, sepse kjo është ndjesia që përjeton fëmia i parë, të lënët pasdore nga familja në një moment të caktuar, i bën që ata ta kërkojnë vëmendjen në forma nga më të ndryshmet. Nëse ne sot flasim për fëmijë që përjetojnë apo shfaqin çrregullime të sjelljes, një nga arsyet mund të jetë edhe kjo. Fakti që në jetë ka ardhur një fëmijë tjetër, e gjithë vëmendja detyrimisht do të dedikohet sipas nevojës tek fëmia më i vogël dhe për të tërhequr vëmendjen e prindërve, por jo vetëm, edhe të familjarëve, fillojnë të bëjnë disa lloj sjelljesh që normalisht nuk i kanë bërë më përpara. Bukur. Unë do doja që ti të na shpjegoje në fakt cilat janë këto mënyra që fëmijët përdorin për të tërhequr vëmendjen, ashtu sikur se do doja këshilla nga ty për prindrit që ta përgatisin sa më naturalisht atë terrenin, por përpara do doja të të pyesja për diçka. Fëmijët e vetëm, sidomos kur mbrin atë moshën e para shkollorit, para se të shkojnë në shkollë dhe të socializuarit me fëmijët e tjerë, po ndoshta edhe aty sepse shohin që shumë shokë të tyre mund të kenë motra dhe vëllezër, po ka një moshë të caktuar që fillojnë dhe kërkojnë me ngulm një motër ose një vëlla. Po, sidomos në stilin e jetesës që ne kemi sot, që jemi shumë të tërhequr, ne nuk shohim më fëmijën të luaj në lagje, si kemi pas dikur, dhe tani fëmija përpiqet të krijoj lojrat e ti brënda mureve të shtëpisë. Dhe pa tjetër që nëna dhe babai nuk i japin atë dedikimin që fëmija ka nevoj. Ka prindër shumë të përgjeshëm që e din shumë mirë që do të thotë koha produktive me fëmijën, edhe e praktikojnë atë minimalisht një orë në ditë apo dy orë në ditë.
por ka prindër që ose nuk e kanë informacionin, ose nuk u premton koha mundësit për ta bërë këtë gjë, dhe fëmija mërzitet vetëm. Mërzitet duke parë edhe se çfarë ndodh kur vinë fëmijë të tjerë brenda shtëpisë, kushurin, kushurira, komshin, ndoshta. Dhe ata duan që atë kënaqësi që marrin atë moment duke ndërvepruar me shokët e tyre ta kenë gjatë gjithë kohës. Apo duke parë dhe shembuj të tjerë që janë një motër, një vlla apo qërëndësi ka gjinia, por që janë dy fëmijë, shikojnë mënyrën se si ata reagojnë me njëri tjetrin, si kalojnë kohën me njëri tjetrin dhe ata e kërkojnë ta kenë të vetën. Në këto raste, cila do të ishte mënyra e duhur për t'u thënë atyre që për shembull mami dhe babi kanë vendosur që të kenë vetëm atë fëmijë? Sepse dhe këtu shpeshherë prindrit, ndoshta duke nuk do të them duke injoruar, po me pak kujdesi mund të krijojnë, mund të lëndojnë atë dëshirë aq të madhe të fëmijës, dhe thonë, oh, shishin, a shkrive, dashkë edhe një motër ti ose dashkë edhe një vlla. Unë me zi po të rris ty, si duhem për zgjedhur fjalët që ti themi një fëmijë që shikon, ne kështu kemi vendosur. Atëherë, nëse i referohemi faktit për të njoftuar fëmijën për një fëmijë të dytë, do doja ta shpjegoja më gjatë, por nëse një fëmijë kërkon me patjetër një motër ose një vlla, por prindrit kanë vendosur që në atë moment për arsyet e tyre nuk munden të sjellin në jetë një fëmijë, e mira është që t'ulen dhe t'i shpjegojnë dhe me arsyet reale sa fëmija mund të kuptoj, sepse arsyet mund të jenë të ndryshme, jo të gjitha fëmija i kupton, por mund t'i kërkojnë kohë fëmijës. Ti thonë shiko puna, oraret, ne duam të kaloj më shumë kohë me ty, që do të thotë ti tregosh fëmijës që vëmendja ime për momentin është tek ty, edhe koha ime e pakët dua ta dedikoj ty. Kështu që edhe kjo pjesë duhet shpjeguar dhe në asnjë moment mos të merret si me të qeshur, si e marrin përgjithsisht prindrit, sepse për fëmijën ajo është nevojë, sado që sharake të jetë për ne të rriturit, ajo është nevojë për fëmijën. Dhe me atë mënyrë si e trajtojnë, bën që fëmija të mendojë që nuk të interesojnë ty dëshirat e mia apo nevojat e mia. Pastaj sa i përket përgatitjes për të ardhur në jetë një fëmijë, unë mendoj që është një proces, edhe nëse vjen një shtatzani e paplanifikuar, është një proces që ty të lë të gjithë hapësirën e nevojshme, të gjithë kohën e nevojshme për ta vënë në djeni fëmijën dhe për ta përgatitur fëmijën për ardhjen e jetë një fëmije të dytë. A ndryshon mënyra se si komunikohet me një vajzë të vogël apo me një djalë të vogël apo është njësoj? Për mënyrën e komunikimit, unë nuk do bëj asnjë lloj diferencimi, pavarësisht se ne si shoqëri e kemi shumë tonën këtë të trajtuarin ndryshe në bazë të gjinisë. Por do thosha që është pak më lehtë me vajzat, sepse vajzat, nxitur edhe nga roli, fillojnë të bëjnë ato lojrat me kukla, t'i veshin, t'i lajnë, t'i krepin, dhe nënat e kanë shumë të lehtë për t'ia shpjeguar, në kuptimin, po krejmë kukullën, do blejmë ca rroba për bebin, apo do lajmë bebin bashkë, siç po lajmë kukullën, në me thënë, vetëm kjo mund të jetë diferenca. E qartë. Pastaj, cilat janë ato mënyra e parë pra që duhet të vëmë në dieni fëmijën tonë që është duke ardhur në jetë një vlla ose një motër? Unë do e nisja nga çfarë nuk duhet të bëjmë. Më ndodh kryesisht që prindër të caktuar vendosin, e kanë mbajtur fëmijën e tyre për një kohë të gjatë, janë kujdesur vetë ose gjyshrit, dhe në momentin kur mendojnë të planifikojnë një shtatzani apo vjen një shtatzani e paplanifikuar, gjëja e parë që mendojnë është çerdhja. Gjë që nuk do a sugjeroja absolutisht, sepse unë e kuptoj gjithë ngarkesën për të mbajtur dy fëmijë në shtëpi e kështu me radh, por fëmija i madh e përjeton si braktisje të prindit, që do të thotë ti më merr mua më çon të disa të panjohur për shkak të motrës apo të vllajit tim. Ky është perceptimi i fëmijës dhe refuzon kopshtin. Fillon ndoshta dhe çrregullimet të sjelljes, të humorit, kritset pak marrëdhënia e besimit me prindrit e kështu me radhë. Çfarë duhet të bëjmë ne? Të ulemi dhe të flasim me fëmijët tanë, jo vetëm për këtë temë, po për gjithçka. Fatmirësisht, ne po shikojmë që fëmijët sot janë shumë të zhvilluar dhe arrin të kuptojnë shumë më shumë. Dhe nëse ne ulemi dhe u japim atyre kohën e tyre për të shpjeguar dhe për të kuptuar ata disa proceset të ndryshme në jetën e tyre,
procesit në të cilat preken dhe ata, aq më mirë ata do ta mirë presin. Qoftë edhe ndryshimi i shtëpisë për fëmijën, është një lloj traume nëse ti nuk ja shpjegon se çfarë është duke ndodhur. Çdo proces i panjohur për fëmijën duhet që të shpjegohet nga ana e prindit. Pastaj mënyra se si është edhe pak individuale, sepse çdo marrëdhënie prind-fëmijë është unike, them unë, nuk ka marrëdhënie të prera me thik. Nëna e njeh shumë mirë fëmijën e vet dhe di shumë mirë se si të trajtoj çështjet të caktuara me të. Cilat janë disa nga sinjalet që është duke na dhënë fëmia ynë, të cilët ndoshta edhe jemi munduar t'ja shpjegojmë, po s'ja kemi dalë në mënyrën që do të donim, sepse pastaj edhe kjo mbetet gjithmonë për të parë rezultatin. Por duke gabuar, kemi lënduar një pjesë të ndjeshmërisë së ti, ose, nuk e di, ai do patjetër të na thotë që shiko se jam dhe unë këtu. Nuk është vetëm motra ose vaj. Kjo është shumë e lehtë për të kuptuar, nëse jemi të vëmendshëm, sepse unë e preka pak më parë që fëmija ndryshon sjelljen. Edhe një prind që e ka fëmijën e vet gjithkohës në shtëpi e dallon lehtësisht këtë gjë. Edhe nëse është i zënë aq shumë me fëmijën e sapo ardhur? Prandaj thash që nëse e shikon me detaj, por patjetër që ajo sjellje e fëmijës së rritur, fëmijës së parë, ta quajmë, vjen sepse i është mohuar vëmendja. Kështu që cilat do të ishin disa nga sinjalet që është duke na dhënë fëmia? Ndryshimet e sjelljes. E para, agresiviteti. Okay. Mund të fillojë të ketë sjellje agresive kundrejt fëmijës që ka ardhur në jetë, kundrejt prindërve të vet, kundrejt vetes së vet. Mund të refuzojë të luaj, mund të refuzojë të ushqehet. Mund të fillojë nëse fëmia për shembull përpara ka fjetur vetëm apo në krevatin e tij, do filloj të shfaqen ndoshta disa situata që nuk ekzistojnë realisht, por i krijon vetëm që nga krevati i tij të shkojë në krevatin e prindërve apo me patjetër njëri nga prindrit të shkojë edhe të kalojë kohën me të. Do bëj atë që din të bëjnë më mirë fëmijët, që është manipulimi. Po. Edhe ja dalin mirë edhe gjithmonë. Edhe ja dalin gjithmonë. Interesante. Po, në të tilla raste, çfarë duhet bëjmë? Atëherë, nëse ne deri në atë moment e kemi anashkaluar dhe nuk ja kemi shpjeguar dhe fillojmë dallojmë këtë sjellje. Është vonë për të ndërhyrë dhe për ta sqaruar situatën? Unë mendoj që vonë nuk është asnjëherë. Patjetër që sa më herët aq më mirë, por unë do këshilloja të gjitha nënat e reja, jo vetëm ato që sjellin një fëmijë të dytë në jetë, po edhe të parë apo më shumë se sa dy fëmijë, patjetër të marrin suportin profesional, sepse patjetër që bashkë me trajtimin e tyre emocional dhe përgatitjen e tyre emocionale, ato do udhëzohen dhe për mënyrën se si të sillen dhe të reagojnë me fëmijën. Dhe duke u paraqitur te një profesionist, duke i bërë edhe një panoram të fëmijës, profesionisti patjetër që di si të orientoj mënyrën si të reagosh. Në momentin që ke një kontakt me profesionistin, nëse ti shikon një devijim sa do të vogël në sjelljen e fëmijës, patjetër që profesionisti të udhëzon nëse është diçka alarmante dhe duhet të shkojmë të ndiqemi me një psikolog për fëmijën tonë, apo mund të ndryshojmë thjesht një pjesë të sjelljes tonë për t'i ardhur në ndihmë fëmijës. Po ato lojrat që bëjnë shpeshherë mamat, që pësojnë edhe ndoshta transformimin më të madhe dhe fizik në të gjithë këtë histori, dhe më të dukshëm, dhe shpeshherë luajn me atë pjesën që hajde tregoj një prall motrës ose vllajt, hajde foli, hajde preke, shife si po lëviz. Janë të gjitha pjesë e një marrëdhënie të shëndetshme që do të krijohet në të ardhmen? Po, janë, por unë do doja që kjo pjesë të nisi që shumë më herët, që kur ne fillojmë të blejmë diçka për bebin. Do shkojmë të blejmë bashkë diçka për bebin. Të zgjedhim krevatin bashkë, të zgjedhim rrobat bashkë, apo lodra, ta mund t'i ndajmë disa lodra për bebin që i ke pasur ti, këto të tjera do t'i fshej mos të na i marri bebi. Në kuptimin që shikos edhe ty po të jap rëndësinë tënde dhe ti ke vendin tënd këtu. Do të thënë mund të jetë një fjalë shumë e vogël, po fëmijët në këtë lloj mënyre funksionojnë. Pastaj ka një moment tjetër që është çasti i
mbledhje se emrit, ku fëmia e kupton që ky është një moment i rëndësishëm dhe do t'i japi kontributin e tij. Edhe thotë do ta zgjedhë unë emrin e vllajt ose të motrës. Si t'ia bëjmë aty se aty mund të të vinë emri? Atëherë, edhe për ta bërë fëmijën pjesë, po edhe për të qenë brenda asaj që prindi të donte për emrin e fëmijës së vet, unë do sugjeroja të mbushnim një listë me të gjithë emrat, edhe aty emrat të vendosi dhe fëmia, aty emrat të vendosi dhe nëna, babaja, apo kushdo të përbëjë tek emri i fëmijës, dhe pastaj të fillojnë duke bërë çek ato emrat që ata duan të përzjedhin në fund. Por që fëmia duhet të jetë pjesë e këtij procesi, sepse është shumë e rëndësishme për rëndësinë që i jepet fëmijës në këtë moment, është shumë e madhe. Tani, Erisa, deri këtu jemi tek përgatitja. Pra, gjithçka është hipotetike, në sensin që fëmia nuk arrin të shoh konkretisht prezencën e vllajt ose motrës, edhe gjithçka e ka në fantazi të krijuar. Kur gjërat fillojnë të bëhen konkrete, aty prap ka nevojë për ndërhyrje të vazhdueshme. Në çastin e ardhjes në shtëpi të bebit të ri, çfarë ndodh? Si ndahen hapësirat? Gjëja e parë, ta nisim që nga momenti kur nëna po planifikon apo di periudhën kur ajo do shkojë në maternitet për lindjen, për fëmijën e parë do jetë një shkëputje nga nëna, dhe kur nëna të vi bashkë me bebin, do thotë, a, për këtë arsye nuk e pata mamin në shtëpiun, dhe krijohet ajo ndjesia që po flisnim deri tani. Dhe unë do thosha që në momentin kur është planifikuar për të lindur, do ishte mirë që fëmijës t'ja shpjegojmë. Shiko, mami do iki 2 ditë, se do marri bebin, e gjërat të tila, do vim të dy, ti do na presësh me të lëmbacet, e gjërat të tila. Që po prap fëmija duhet të jetë pjesë e mikpritjes të bebit. Por ajo që bën mos të ndihet mirë fëmija kur bebi vjen në shtëpi, është se ne shkojmë, ka ardhur një bebiri në jetë, nuk i lëmë as hapësirën madje nënës dhe fëmijës për të krijuar atë qetësimin e tyre, dhe shkojmë të gjithë tek bebi dhe harrojmë që deri dje natë deri mi fut për këtë fëmijën tjetër. Dhe ne që jemi të rritur, nëse jemi mësuar që vjen gjyshi, na takon direkt ne të parët, në një moment takon vllajin, edhe pse kemi një logjik shumë të zhvilluar edhe mund t'jemi gjakftot në të menduar, prekemi. Ne mund t'ja themi e i gjysh pse s'më përshëndete mua si zakonisht, por fëmia nuk mund t'a thot këtë gjë. Dhe a i zjedh të tërhiqet, të tërhiqet ose të bëjndo një nga të sjelljet që unë i rendita pak më parë. Kështu që e rëndësishme është të gjithë personat që shkojnë të vizitojnë bebin, apo nënat në momentin që vjen bebi aty, të japin fëmijës kohën që ai e ka pasur. Duket si e pamundur, po për mendimin tim nuk është e pamundur, sepse një fëmijë vjen në jetë nga dy prindër, dhe të dy bashkë ata mund të dinë shumë mirë se si të ndajnë kohën për t'ju gjetur fëmijëve të tyre, por edhe njëri tjetrit në të njëjtën kohë. Dhe kështu kemi mbritur në fakt edhe në pyetjen e fundit, sepse gjatë gjithë kohës ndoshta edhe për lehtësi komunikimi kemi përdorur dy figura, të nënës dhe fëmijës, por ka dhe një figur tjetër që ti sa po e përmende, që është shumë e rëndësishme në të gjithë këtë histori, dhe që është figura e babait. Çfarë roli luan ai edhe si ndikon edhe ai në harmonizimin e të gjithë situatës? Ne i referohemi nënës kur flasim për marrëdhënien, sepse ne vazhdojmë akoma ta kemi të trashëguar nga kultura që përgjithsisht merret nëna me edukimin e fëmijës, me zhvillimin e fëmijës, e kështu me radhë. Por pa tjetër që në mendimin tim, si personal, ashtu dhe profesional, pesha dhe rëndësia e të dy prindërve është një lloj në procesin e rritjes së fëmijës. Pa tjetër që atë që mund të bëj nëna, mund të bëj pa tjetër edhe babai. Okej, mund të kemi ndonjë dalim në momentin që fëmija është më i lidhur me njërin prind, për faktor nga më të ndryshmet. Dhe në këtë rast do ndos zgjidhja që këtë komunikim me fëmijën ta bëj pikërisht ai prindi që e ka marrëdhënien më të afërt dhe kanë më shumë kuptueshmëri mes njëri tjetrit. Por në të gjithë procesin absolutisht nuk do ta diferencoja babain në asnjë nga rolet që duhet të luajë ai gjatë
gjatë këtij procesi. Një tjetër gjë që bëjmë ne është për shembull babai flet me djalin se mendohet që ka një lehtësi më të madhe komunikimi dhe nëna flet me vajzën. Në këtë rast do të ishte ndoshta më e përshtatshme të përdornim këtë jo, unë nuk do sugjeroja këtë formul, por do sugjeroja thash formulën se si është atashimi emocional i fëmijës, varet me kësh komunikimi i fëmijës. Kjo është ajo që unë do sugjeroja edhe do uroja shumë që të gjitha këshillat të merren parasysh për mos të vuajtur pasoja më mbrapa fëmijët e tyre, pasoja emocionale flas. Dhe kanë qenë në fakt shumë të çmuara të gjitha këshillat dhe sugjerimet që Erisa Liaj, psikologe solli sot në programin Sim Familje. Të falenderoj shumë Erisa. Faleminderit. Edhe me siguri shumë të falenderojnë edhe të gjithë prindrit që janë ose familjet që janë duke pritur ardhjen në jetë të një fëmije të dytë, të tretë e kështu me radhë, shpresoj sa më shumë. Faleminderit edhe një herë. Miq të dashur, ju do të vazhdoni të qëndroni me programin Si në Familje, sepse kemi të tjerë fëmijë që do të na vinë.